Po, po le t'i hedhim një çik syt zonja Lamaj në Beograd, sepse edhe Aleksandar Vučić, pra interlokutori i Kurtit, nuk është pa probleme. Situata aty kriminale, situata korrupsionit, lidhjet e pushtetit me krimin organizuar, cilat kanë ardhur, protestat që organizohen, dorëheqja e vetë Vučić nga partia, si e shikoni ju këtë? Dorëheqja do ta forcoj të zotin Vučić apo do ta adopsoj atë? Me sa di unë, dorëheqjen nga partia e ka pas paralajmëruar shumë kohë më parë dhe gjithashtu ka paralajmëruar që ky do të jetë mandati i tij i fundit si president, me sa më kujtohet mua, por sigurisht që ka lëvizje politika e tij prej autoritarit që kontrollon pothuajse çdo gjë në Serbi, duke filluar nga mediat, ekonomia, lidhjet e tij me krimin. Ju kujtohet artikulli i New York Times se çfarë lidhjesh publikoi me çfarë bandash kriminale, sigurisht që ai punët nuk i ka mirë në Serbi, edhe pse ende ka pushtetin, dhe çështja është që në këtë situatë kur në Beograd zhvillohen protesta qytetare, pse i duhej qeverisë së Kosovës që të ndezë situatën në veri, qoftë edhe nga pikpamja taktike. Kur këtë ai fare mirë pastaj mund ta shfrytëzoj për të rritur autoritetin e tij nëpërmjet frymës nacionaliste, nëpërmjet akuzave sepse për Prishtinën, sepse vazhdimisht e përdor veriun e Kosovës, situatën në Kosovë, ato e përdorin për çështje politike, për të mbajtur pushtetin politik atje. Dhe ky është një rreth i mbyllur si thosh edhe për vetë politikën serbe që i pengon që të ecin në drejt një progresi për zgjidhjen e konfliktit me Serbinë. Pra, e ushqen si thosh këtë përbindshin nacionalist për Kosovën, që Kosova është e jona, që nuk e dorëzoi me tjerë e tjerë dhe pastaj kur hyn në negociata i nënshtrohen pikërisht vullnetit të atyre të cilët këta i ndezin, që është vullneti qytetar i Serbisë për të mos e dorëzuar Kosovën. Tani çështja është në raport me marrveshjen që u arrit. Unë gjithmonë e kam thënë dhe prapë besoj që Serbia në këtë fazë nuk është e interesuar të implementojë marrveshjen me Kosovën në asnjë lloj mënyre, sidomos sa kohë që vazhdon lufta në Ukrainë dhe nuk dihet se si do të përfundojë fati i Rusisë në këtë luftë, do të jetë humbëse apo fituese apo realisht mendoj që Beogradi po blen kohë, nuk është interesuar pra që të veproj, pavarësisht presionit që i bëhet nga bashkësia ndërkombëtare. Nga ana tjetër, këtu kemi qeverinë Kurti, e cila në vend që të bëjë detyrat e shtëpisë në këtë moment të vështirë për Serbinë, të bashkëpunoj gjithnjë më shumë me bashkësinë ndërkombëtare dhe të kërkoj që realisht ata t'i bëjnë presion, të arrisin presionin, shkon edhe bën gabime që i dërgon penalti, si thuash, Beogradit për ta akuzuar Kosovën dhe për ta nxjerr Beogradin sikur ai është faktor paqe dhe stabiliteti, por dhe ndërkohë është Prishtina faktor i cili faktor destabilizues. Domethënë një gjë jashtëzakonisht problematike, sidomos e rënd për ata që e mbështesin pavarësinë e Kosovës. Tjetra një gjë shumë që desha ta përmend që nuk e përmendëm këtu është që çfarë po ndodh në Kosovë. Në Kosovë, Albin Kurti, drejt për drejt duhet ta them, po rrit ndjenjen, po nxit anti-amerikanizmin. Domethënë me këto veprime të tij në vazhdimsi kundër SBA-s, me përplasjet vazhdueshme prej fillimit të qeverisë së tij, por edhe kur ka qenë në opozitë, lëvizjavet vendosje kanë sulmuar ambasadorën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Domethënë, se kanë lejuar të hyjë në parlament atëherë. Dhe shumë veprime të tjera. Në vazhdimsi, domethënë, përplaset me SBA-n, me alatin kryesor, dhe ka një rritje të anti-amerikanizmit në Kosovë, te grupe të caktuara, sidomos tek disa votues. Ne emër të asaj që ne jemi shtet, ne jemi sovran, ne nuk duhet pyesim askënd e tjerë e tjerë. Duke e ditur, fare mirë, ndoshta ata nuk e kuptojnë, po zoti Kurti e kupton shumë mirë, që e vërteta është pak më ndryshe. E vërtet, ne jemi shtet, po jemi shtet, sepse SBA-ja na mbështet. Dhe pa të mbështetje, ne nuk mund të ekzistojmë, më thënë. Nuk do të ishit shteti pavarur edhe sigurisht dhe ekzistenca dhe Serbisë. Dhe ky lloj nxitje anti-amerikanizmi së bashku me grupet radikale islamike që e kanë
këtë, do më thënë, anti-amerikanizmin, mendoj që është shumë, shumë e dëmshme për Kosovën, për të sotshmen dhe për të ardhmen. Është pa tolerueshme. Nga vendi më pro-europiane, pro-amerikane në botë të infiltrohen, do më thënë, rrymat të cilat pastaj do të shfrytëzojnë këtë, do të shfrytëzojnë këto momente të dobësisë, mendoj, qoftë edhe intelektuale, do të jetë shumë e dëmshme dhe për pasoja. Votuesit e thjesht mund të manipulohen shumë kollaj, dhe me thënë, turmat mund të manipulohen, por pasojat pasaj do t'jenë shumë të mdhaja. Dhe i përket leadershipit që t'i orientoj ato në drejtimin e duhur. Ajo që farë pëndodh me leadershipin e Albin Kurtit është plotësisht e kundërta. Okay.